Pokud mne to ne, a si já tím bez kyše nejde. Jaký postav, jaký postup, jaký pos? Valoj pas, valoj v tam mzve, se to ke cement došt. Ke si daš tě vlastní, kok šel, dělá se tě kom dě, Po. kdo mě kosi mě dnout, po bys měl v mín, druh. Z toho by se pasáš tu pro mě, Pa, když tě vlastně, jak musím, mám tě se ke cement došt. Dobra, a pokyny mě hongry. Valoj dojde dokonan, jde dokonan. Tak to jsou vnoc. Zemlom tam musím. Ojš, to je vo, ale je to vlastně do kusné tam. Amen. Ale jo. Dlouho ta no. Tě smůže to, to ský kus, vlastně hry by měště ke budu, tak ani dít, že ský rým si gost. Përshëndetje dashur shikues të zarfi i mërkimtarit, jemi këtu në lagjen vranjes të komunës së Prishtinës, kemi orë me vizitu një familje pas antashe të cilët e tojnë me qira, përshkujna përja hapim derin, përshujem halët e tyjnë se qka i kanë, edhe me shpesën që kena me indimu edhe me i gëzu. Hajde. Përshëndetje. Përshëndetje. Qëshi? A jemi? Qa vëvan? Se përkallan? Dolëm pak në të vizitu. Po, mi e fande shumë për juve që një hazë, zhë që i rrujtë. A jene mirë? Mi e fande. Që është përkallane? Po, që është përnëmë, që të ka pak. Sa antarë në familje ne? Jene 5 antarë familje. 5 antarë. Te i gruja edhe 3 fëmija. Po, të e. Që sa i në të jetu këtë? Që një 4 vjetë. 4 vjetë. Emë në qështë e ki? Flerim. A i të punu di qka flerim? Privat. Ha? Privat, ka pak. Privat? Me qka ndërte ma qa? Jo, da është të kushtë më thishtë, da më të mua ka taj qështë. Kushtë t'il. E i kajti e kështë? Unë jam i Tërnavës. Tërnavës? Ku është Tërnava? Një ke për... ka që për Vatlove me to. A me Prishtinë? Ja, me përdi është. E që është alë punë me atë që me dalë të? O, atë, s'kevë në me qa. Që dhe, shpitemës këm posë, baba s'ka posë. A jo? Për posët e teknika punu, e. Lazni jaki? Po, lazni një kam, po. Ata me mundës një të vera që po kam mundës një qështë. Po, të e një me qëra? Po, me qëra jam. Sa po pagu një qëra? Po, pagu një qënë nërë, me rrinë me me kajtë. Në qënë me rrinë? Po. E qështë që amë e bërë. Po, nëjnë dinë bëshka a merë, nëjnë dinë? Ja, dinë më në është pi pëshqia që më një më që pi pëshqia ka pa. Po, a. Që pi ka pa për më një mëjtë e të kështë një kështë. Më në mëna me i. Spokiva, ja. Ja, da ina mala. Pa onda kakva, ja, špipe, vode. Čište kao pašište. Ma spolim. Toma, čiško še vam je vrat. Pod monci. Pod mi teme, po pomoć, pa s njim monci. To. Minu neš. Hada da. Te vas poče. Që është pjenë atë nga që kohë i bazën, nga këtë të misit i ishët nga. Aja që është të është, që është i nga i për gjithë, ove që të e kohë. Po, a da përna përni? Po, që është të dhe. A da ullim që të, ku e ki sa dhullim? Që të. Që të. Që është i kohërjajnë nga. Ajde. Kohërjajnë nga. Po, ma se s'pa ki s'ki tonë në duhet. Ulla, po ullër që të? Po, po. A kena drit që të? Po, që? Qa është? Ta unë në skim. Sa vete kishtë? Unë i kam 43 vjetë i kam. 43? Boba në ka dikë, i ka po një vjetë që në ka dikë. Pisë mushë që që e pa dializa. Po. Në shkaj. Me që shtë mirë, që këj kështë që i pulli posëm me që kem. Në dhe ma në gjithë po vitëra në hepin. Po vitat? Po vitat gjithë gjithë në dhe ma kështë të shtë. Që e ta din kështë kem, hove ju në din që e E sa shola zyre... Shkë në kalu për dimër, a këni post të, a ke post të, a ke post? Valoj për të mëzve, se të ke cement është. Ke që tash që elastik o kështë, dhe elastik që kom dhe, ka të me kësë një dënor, po me sve një më fëmin në të rukë. Së të veç a pas e shtu për mi kështë? Po, dhe që elastik që më shumë, më në të se ke cement është. Po, po, po. Vlog, o që të me hindi i bari me po, ke vlog e kështë. Vlog, Po. Pa shëtë dhe të smutë e kam, që në shkullë ka du me quë, të i mjeko. Mija e në shkullë fëmija? Mija shkullë janë. Treta? Po tret. Sa është fëmija maj madhë? Mija i ka, 18 vjetë i ka. 18? Në i ka 19. E njëri i ka 8 vjetë. Sa? 8. 8? Po. Maj vëgle, a? Po, është klasë 2 është. Po. Ndrua, këni pas? Ndrua, lohen, që ata që i ka pa bletë e moj e kërkush. Po. Që ata që i ka mbetë, se për funi shkoj, kam dasë tjera që. Onde veç zhute një juve shola,
edhe ta meqasia që është, ka që kohë që s'y kësha ljut, aspa dhe se së mëngë me pini e qërë zëvën dhe qyshe e vandës të hime, hosë që ty mjë mja bjasë më kërë. Zëvët e një. Me puna, apo mund është përte puna e të vajë? Valohë jo. Po që zëvët e një. Sa po thirin zakonisht me punu? Valohë kam asë. Kam asë, ne më bëshem me bo i tavolin, e kohëq, ne i sen që shtë që shka u një mundësi. Po ty pispo kohë punë pa qëtë, po kje shka një javë, dy javë, a si edhe kush asë se s'po kohë. E më lejmë u dikush me ta ofru një punë? Ba, po në e valohë, po në e pëse jo. Po në e po, pëse më s'po afru, po ku s'po ki një mundësi njëri që shtë. Po, i dorë, apo kini me hongë? Valohë, i dorë, dhe dëkonë, dhe dëkonë. Po, qabe po zëtë, që që ka dhëmë me mojë, po, lasë, ja i ka shpjet e veta, pa ta po në nëmë në mu, po, sa ta ka la blakë. Po. Dhe nëmë në pasja si për shepi gjokët, në obitë si për dojë gjokët. Kuj e konë merë, para se mërëtë? Po, di mërë, në konë në të shku dha, të pasullet e të shku është, nga njefës, në kuë dhe atje, ati kom banu, pa ati ku kom nejtë të ne, atë që aty vës kështë nejtë. Po. Vemë duke vishë me dhejtë zezëmë duke me nejtë, dhamë paria me dhejtë zezëmë, të e vërë, se në kamas këm banuë, 150, këm pagu që rrymën, 150 rrymë, këse të qërenë, dhe plus rrymë a uje keqa pagu që të pësë, mja qënë sen. Qërë e këto 100 euro të apë pagu? Po ne, 100 euro të. Me dole kësh për shamë mja pagu për një vetë dy arë, një këto jo? Po shamë zhëtëm në go, lohem ai tatë po kje më në mëmbet shumë banesën, pëse mja pagu e, se se po kje të qetë, pëse mja lënë potë më në për një vetë, mja lënë pagu me. Jo, porët, mësë mja për një vetë, po. Po, e qaja, për për të mujështë. Po që këtë zëtë do më në pagu, po edhe me sehem për më në po dhe që shosh më amë i për njëve, që të po dhe sehem e qere, për dhe, basë po bëjmë e një fëmi me fëmi, ja të kuj në qosh më zë si hunë, po. E qaja kësue, se kjo është që ke pove, se sëtë qetë, si të të tina për shemë lakit, ja skia, po, që është pjo është e ullë, më konë që është e jemë, është më rezi, po, e jemë nuk është, se dhe që po është të nërëri këtu, mund është me rrisë, ho, po, të jemë. Zotë ju një muftë. Allah është për një zotë ju lutë. Ti që mund është të letër me në qelë. Zotë e sotë, të do kërë lojë që nëtë. Që të, e kemi 300 euro dhërat. Andes që më është për pjetë. Allah e zëtë jërë ujtë, zëtë jërë ujtë të jërë. E ki për një vetë pagu me qëra unë këtë. Po. Prej shëqatës Zarfit. Po. E, inshallah tani, përsa ku që je qëtë, dalin e atjertë. E ta pagu në qëra unë. Allah është përbli zëtë jërë ujtë, Allah është përbli tonë atë i vërgjime, dhe ju e tonë, inshallah zëtë, Allah është shnetën ta në atë mjetë me posë. Amin, amin. Ti është dhe ju më nga dy mu se vazhdo është tira. Të i komunës ko sen. Komunë ko në gjithë sen, komunë ko në shuë që une të bërni të që i ka do me përsecjaj, i na i lisë, në ka qik për lisë, i ka qitë të ka me në gjashë. Në ka me një veqë të sa kakë. Sa ti është e paguim që i ranë në shala? Allo është për bjetun sa... Në hamër dzotit. Sa që kë... Në edhe interesuemi në shala për një punë me ta gjithë. Allo është për bjetun më thirë në telefon, të sigurujnë adhe drut për dimër. Allo është për dimin e ashtën, mësë me pas ka sa vetë për drut. Allo është zëtë i sadoke që na që a bostë zëtë i elu i shoha. Amen. Këtë familjet e tomë i shoha zëtë i elu, Allo është sadoke është netë. Ato është qemi ju këna ble, ju këna blu. Andje shëmë zëtë i elu, Allo është për vjetë, orë s'ju bëfë mi me shoha, zemën të ahmë shoha. Inshallah starojna. Allah është shohë, me të mirë Allah i poshë. E shë qërë, prej Zotit ka njerës të mirë, kanë më lajmru bësaj për punë me të gjithë. Po, ti e këtë në Prishtinë, për njerës. Po, Prishtinë, po, dhe mas po, edhe njerë po ta nështë dhe smelio me bëbo shëmë bajat, a dhe në mësme më për kërë dhe juve, o në mas po e që a posë që njës të jemë ma gjithë, kështë po se po po që të gjithë. Inshallah, që është dënë Zotit me dojë hetë nda shpije, këtë shpije, veç të afmi me lesë si kam gollë, veç të afmi. Tuk, a këni atje? Jetë tuk, s'ka mu të me posturë, se shanë e shpetu jeqë. Këni tuk, po. Ja, s'kim tuk, ma, se që gjollë e vërgë, këtë kam që tash, me lesë këtë unë gjithë dëkun, në i sen, cementë, vëllo ma shumë për të një këtë që për që është nësh, se cementë, ftaf, për ftufët, këtë cementë është, pija, në su ba ma tonë në ndina,
Këta shtem vlog, bashkë që fëmije vjetë, pa zemë kam prej, pa zemë kam prej ma tonë dimnit. Se s'ka po mështi në rrimë, s'po këtë e rrimë mështi, sa edhe koblat nuk janë këtë që rrimë më kësaj, dhe. S'po këtë e sashtë minimë. Zotë ju një më flërëm. Qa me bëjë shollë, të tonë. A, da, po më vjevë një mëmë të bina të të shime. Ta në shollë. Dore njerës të mirë. Që vloga? Vloga në banje, po. Vloga ta në, ke shmuë të, të ski kush, pa që e rrive me shteke, po duhet e kanë gjitë, që ski rrive sigurët. Hadë bërë, sikur ati mamë që. Që ti dhe të rrive me së njëk njëna? Që vëve, që ti dhe të rrive me së shë. Po. Që vëve shë na, që të rrishë. Na. Të ski sigurim, në gjutë e në rrive me së njëk. Mirë është. Qitë të dhëmë, si ka dhëmë e di, si po pa që ma nëjë se më i ma i fej për shpëllet. Që që i kështë i së thosë, di më jëftaftë më nazë. Po, që se në shalla së të harujna. Po, shumë e zhuti nga familja që pi krize. Ti rrigacim për punë, se inshallah lajmëru e dikush. A me një orë për shumë e zhuti, inshallah, pa ndje për jugë është zhuti. Edhe, që e më ronë në menë, mirë. A je interesun me pënu me dritare? Me dritare së të zhuti. Me marë zanatin? Me dritare të juve të di me pënu hisë. E merë zanatin, ka dherë ka dole? Po, kësë me që di, po, kësë di. Që ta është kur nëllit ka mejda të hepin numër telefonit edhe është kanë lejmru është të një shak të e gazmendi edhe e fillan pumën në shola, që është nëjësër janë njësë? Që pandeshëm zërë, Allah është për bjerë me zërët e të shpjet, Allah është për bjerët, Allah është sot do kështë nëtë zërët e shola, familje një me kejtë zërët e të më, më së bëko një, zërët e të një, jeni që e këtë pupë që e dëni pikë i gjithë, se dukush ka, po nuk den. Po. Ka dukush, po se dhe që është që ka e fërri s'kajshme. Na. Ka se s'ka tërë në ka, po nuk ja dhe vlefë sërë. Po. Po gjësitën e ju që hërë një që vini me këtë zhu, e shë një vetë, se kërë një është të jekë shumë. Ta qënë sonë të një numër telefonit e thirë e nëjësë janisë. Pa ndje shumë, e pashë për të zhërë të ujtë. Në ba halal njëve. Ja, është gjithë mund e posë. Ja, është gjithë mund e posë. Përshëndes? Ja, dhe gjithë. Ja, për në një posë. Ajde. Ta kose këmë që zëti një rëmë që një mërë. Ajde, kalla sa më mirë. Ndite një mirë, zëti një rëmë që një për jatë alboj. Kosa kom që këni rëmë për ju në bete që një asit zëti alboj sa do kja. Zëti një mërë, kalla sa më mirë. Ta du që të mirë më po po atë që vjef mirë, zëti shodë. Më nëjë sa më shpevi që të mirë. Hadë, Allah të rujtë. Zëti një atë ju e kina. Shumë fajnë dhejtë. Hadë, zëti të rujtë. Tëngë, tëngë. Da shë gjikus këtë familje vetë se e gëzuam, dikush u lajmë rukë për punë, e falenderojmë Alomin Al të gazmen Gashit dritunit. Nesër kam e fillu punën e fabrikë të dritarër e dyrëve. E juve, Zotë ju rujtë, e Zotë ju shpërli, për gjithë që.